Dita e sotme shënon 95 vjetorin e lindjes së Azef Flumit, një ndër figurat më të njohura shqiptare, i cili luftoi për fenë krishtere dhe kundër ateizmit dhe regjimit të diktaturës. Në këtë ditë kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kujtuar figurën e tij duke shkruar: "Në 45 vjet diktaturës si lojtari kujtesës dhe pas vitit 1990 si kleriku këmbëngules, ai bashkë me kolegët e tjerë mbi hetues krerori me këmbën mallështore të kishës dhe si mësues i mirë ndihmoi qindë të rinj të gjenin rrugën e tyre drejt dijes në ato vite të rrezuara ku rruga dhe keqbërja ishin një joshje fatale tranzicionit. Rastin e kësaj dite Basha lidh me gjendjen aktuale të vendit dhe shpreh se ndjen me vendet përsërisë nuk do heshtin dhe nuk do pranojnë kurrë far kompromisin me të keqen, pasi e keqja po shkatërron shoqërinë dhe nuk do rreshin sekondë shturi atë. Sipas Bashës, ai u mbjetoi 25 vite të burgut komunist dhe doli në 90-ën për t'u dhëgjë shqiptarët në rrugën e kujtesës, dijes morali dhe ringjalljes qendresa Azef Flumi në diktaturë është mallështore për të kanë rrëfyer bashkohës dhe dëshmitarët e vujtëve në gulagët e diktaturës. Azef Flumi ka lënë kontribut për ngritjen e kishës. Rinxjerrja e të dritës ndihmoi qindë të rinj për të marrë rrugën e dijes, duke dërguar veçanërisht në universitete më të mira të Italisë dhe Austrisë kontributi personal për publikimin e gjithë korpusit të veprave të frangjiskanëve të mëdhenj. Kurora kontributi frymëzues Azef Flumi në tranzicionin shqiptar janë kujtimi dite për mbledhur në veprën rënove të për me tregue, si të gjithë punët e padë Zefit, edhe këtu e si në një rrug të pashkelur, pashemu dhe pas provat të registruara, nuk e në lenjë krye veprë të dëshmis të shkrimit të gjuhës, historisë dhe moralit, shkruan Basha. Mete Basha thekson, është një betejë që ka vetëm një përfundim fitore, është një betejë që duhet fituar, që fëmijët tan të rinj tan të mos e praktikojnë vendin, por të rinj këtu për treguar triumfin mbi një të keqë që i ka zënë prit Shqipërisë në administracionin final të tranzicionit. Sipas tij, çdo 20 ditë kush duhet të jetë një ditë që shqiptarët të ndalin dhe mendojnë, a kanë bërë sa duhet për nderuar dëshminë dhe kontributin e padër Zef Flumit, le të lexojnë rënovë vetëm për me tregue, dhe me padrejt më thjesht orientimi e keqja të duket sheshit dhe ushtria së mirë do ketë anën e vet dhe kontributin një tjetër shqiptari të mirë.